Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala al-jami' al-anbiya ilahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhruar. Paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, i familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Në ajetin 21 të surës Rum, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Dhe një nga shenjat e tij të Allahut është se krijoi për ju bashkëshorte nga lloji juaj, që të gjeni qetësi te këto dhe vendosi mes jush dashuri dhe mëshirë. Vërtet, në këtë ka argumente për popullin që mendojnë. Ky ajet na tregon se familja ndërtohet mbi 3 shtylla, të cilat janë qetësia, dashuria dhe mëshira. Familja, sipas Islamit, është institucioni më i shenjtë që Allahu ka vendosur mbi tokë. Ajo është vendi ku rriten brezat, mësohet besimi, morali dhe dashuria. Familja është themeli i shoqërisë, vendi ku njeriu mëson dashurinë, respektin, përgjegjësinë dhe sakrificën. Familja duhet të jetë një stres sigurie dhe mirëkuptimi, por ka raste që familja përballet me probleme që e dobësojnë atë dhe në raste të caktuara mund ta çojnë drejt shkatërimit. Kur familja është e fortë, edhe shoqëria është e fortë. Kur familja prishet edhe shoqëria. Sot do të flasim rreth temës çfarë e shkatëron familjen. Do të përmendim disa faktorë që çojnë në shkatërimin e familjes. Dhe ato faktorë janë: i pari, largimi i familjes nga Allahu. Shkaku më i madh i shkatërimit të familjes është largimi nga feja, nga Allahu fuqiplot. Kur namazi, Kurani dhe përmendja e Allahut largohen nga shtëpia, atëherë zemrat e pjesëtarëve të familjes mbushen me zbrasti dhe pasiguri. Në ajetin 124 të surës Taha, Allahu i madhuar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kush largohet nga përkujtimi im, thot Allahu, do të ketë jetë të vështirë. Një shtëpi ku nuk falet namazi dhe nuk përmendet Allahu krijuesi fuqiplot, gradualisht humbet bereqetin dhe qetësinë. Profeti Muhammad sallallahu alaihi wa ali ka thënë: shtëpia në të cilën lexohet Kurani shtohet mirësitë dhe paksohen shejtanët. Pra në atë shtëpi ku lexohet Kur'an, mirësitë shtohen dhe shejtanët paksohen dhe largohen. Faktori i dytë i shkatërimit të familjes është mungesa e respektit dhe e moralit në familje. Shumë familje nuk shkatërohen për shkak të varfërisë, të mospasjes materiale, por për shkak të mungesës së respektit në familje dhe të sjelljes dhe të moralit. Fjalët fyese, poshtrimi dhe arroganca që gjenden në një familje shkatërrojnë zemrat e pjesëtarëve të saj. Profeti i dashur, profeti Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ka thënë: më i miri prej jush është ai që sillet më mirë me familjen e tij
dhe unë jam më i miri me familjen time. Ndërsa Imam Jafar Sadiq, paqja qoftë mbi të, ka thënë, ai që sillet mirë me familjen, Allahu ja shton jetën. Faktori i tretë i shkatërimit të familjes është zemrimi i pakontrolluar në familje. Zemrimi i pakontrolluar ndikon negativisht në marrëdhëniet familjare. Ai sjell fjalë lënduese, konflikte, frikë dhe largim emocional mes antarëve të familjes. Kur përsëritet vazhdimisht, zemrimi dobëson besimin, respektin dhe dashurinë në shtëpi. Prandaj, është e rëndësishme të mësojmë ta kontrollojmë zemrimin, të flasim me qetësi dhe të zgjidhim mosmarrveshjet me durim e mirëkuptim. Sa e sa familje janë shkatëruar nga një moment zemrimi. Një fjalë e thënë në zemrim mund të lërë plagë për vite. Në ajetin 134 të surës Ali Imran, Allahu i madhruar i lavdëron besimtarët dhe thot: "Wal qadhimin al ghaidhi wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin." Ata që frenojnë zemrimin dhe falin njerëzit, Allahu i do bamirësit. Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, ka thënë, zemrimi është një lloj çmendurie. Prandaj, para se të flasim në zemrim, duhet të heshtim. Faktori i katërt i shkatërimit të familjes është padrejtësia dhe mungesa e drejtësisë në familje. Kur në familje mungon drejtësia, lind urrejtja. Kur një prind favorizon një fëmijë ndaj tjetrit, ose kur një bashkëshort i bën padrejtësi tjetrit, fillojnë konfliktet. Në ajetin 90 të surës Nahl, Allahu i madhruar thot: "Inna Allaha ya'muru bil 'adl." Vërtet, Allahu urdhëron drejtësinë. Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, ka thënë, drejtësia është themeli mbi të cilin qëndron prabota. Edhe në familje duhet të zotroj drejtësia dhe jo padrejtësia. Faktori i pestë është përgojimi, dyshimi dhe mungesa e besimit mes pjesëtarëve të familjes. Shejtani e shkatron familjen duke futur dyshime, ndërkohë që Allahu në ajetin 12 të surës Hujurat na urdhëron dhe thot: "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm." O ju që keni besuar, shmanguni shumë prej dyshimeve, sepse disa dyshime janë mëkat. Përgojimi, dyshimi dhe mungesa e besimit e dëmtojnë rënd familjen. Përgojimi krijon keqkuptime dhe përçarje, ndërsa dyshimi i vazhdueshëm sjell pasiguri, tension dhe konflikte. Kur mungon besimi, dobësohen afërsia, respekti dhe komunikimi mes antarëve të familjes. Prandaj, një familje shëndosh duhet të ndërtohet mbi sinqeritetin dhe të vërtetën, mbi komunikimin e hapur, respektin dhe mirëbesimin në mesin e antarëve të familjes. Faktori i gjashtë i shkatërimit të familjes është media dhe rrjetet sociale. Sot, shumë familje jetojnë në një çati, por secili jeton me telefonin e vet. Nuk ka më dialog, nuk ka më dëgjim, nuk ka më kohë për njëri tjetrin. Përdorimi i tepruar i mediave dhe rrjeteve sociale mund të ndikojnë negativisht në familje, sepse zvoglon komunikimin e drejt për drejt, dobëson afërsinë dhe krijon largësi emocionale mes antarëve të saj. Krahasimet me jetën e të tjerëve, përmbajtjet e papërshtatshme dhe mungesa e kontrollit mund të sjellin pakënaqësi, dyshime dhe konflikte. Prandaj është e rëndësishme që teknologjia të përdoret me mas të caktuar, me përgjegjësi dhe pa zëvendësuar kohën dhe kujdesin ndaj familjes. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë: secili prej jush është bari dhe secili do të pyetet për
kopjen e tij. Kështu që prindrit janë përgjegjës për edukimin e fëmijëve dhe për atmosferën e shtëpisë. Faktori 7, mungesa e faljes dhe tolerimit në familje. Asnjë familje nuk është pa gabime, por familjet që zgjasin janë ato që dinë të falin. Mungesa e faljes brenda familjes krijon ftohësi, hidhrim dhe largësi mes anëtarëve të saj. Kur gabimet mbahen mend vazhdimisht dhe zemrimi ushqehet, dobësohen dashuria, besimi dhe komunikimi mes anëtarëve të familjes. Falja nuk e justifikon gabimin, por ndihmon në shërimin e plagëve dhe në rikthimin e paqes. Prandaj, falja, pendimi dhe mirëkuptimi janë të domosdoshme për një familje të bashkuar dhe të shëndetshme. Në ajetin 22 të surës Nur, Allahu i madhruar thot: "Walyafu walyasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Le të falin dhe të tolerojnë, a nuk dëshironi që Allahu t'ju falë? Ky ajet na mëson se falja dhe toleranca janë vlera të mëdha në marrëdhëniet tona. Ashtu siç dëshirojmë faljen dhe mëshirën e Allahut, edhe ne duhet i falim të tjerët dhe të mos ushqejmë urrëtie. Falja pastron zemrën, forcon lidhjet familjare dhe sjell paqe e mirëkuptim. Faktori i 9 është përdorimi i alkoolit dhe i lëndëve narkotike në familje. Përdorimi i alkoolit dhe i lëndëve narkotike sjell pasoja të rënda për familje. Ai dëmton shëndetin, dobëson përgjegjësinë, shkakton konflikte, vështirësi ekonomike dhe humbje të besimit. Varësia ndaj alkoolit dhe lëndëve narkotike mund të krijojë frikë, pasiguri dhe largësi mes anëtarëve të familjes, duke rrezikuar seriozisht unitetin e saj. Prandaj, parandalimi i përdorimit të alkoolit dhe i lëndëve narkotike, mbështetja dhe kërkimi i ndihmës profesionale janë të rëndësishme për mbrojtjen e familjes. I dërguari i Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi ka thënë: "Alkooli është nëna e të këqijave dhe e mëkateve të mëdha. Prandaj pastrojini shtëpitë tuaja nga kjo nënë e të këqijave nga alkooli." Faktori i 10, presioni ekonomik. Presioni ekonomik mund të shkaktojë stres, debate, pasiguri dhe largim emocional brenda familjes. Vështirësitë financiare shpesh dobësojnë komunikimin dhe krijojnë fajësime mes bashkëshortëve. Ky presion duhet përballuar me durim, bashkëpunim, planifikim të kujdesshëm të shpenzimeve dhe komunikim të hapur. Kur familjarët mbështesin njëri tjetrin dhe i zgjidhin probleme së bashku, vështirësitë ekonomike mund të përballohen pa e dëmtuar unitetin e familjes. Dhe faktori 11 është divorci. I dërguari i Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi ka thënë: gjëja e lejuar që është më e urryer tek Allahu është divorci. Ky hadith tregon se divorci, edhe pse është i lejuar në raste të nevojshme, ai nuk duhet të merret si vendim i nxituar. Divorci sjell ndryshime të mëdha në jetën familjare dhe mund të shkaktojë dhimbje, pasiguri dhe largim emocional, sidomos tek fëmijët. Ai mund të dobësojë ndjenjen e stabilitetit dhe të ndikojë në marrëdhëniet mes anëtarëve të familjes. Prandaj, para këtij vendimi, pra para divorcit, duhet kërkuar dialogu, këshillimi dhe pajtimi, kur kjo është e mundur dhe e sigurt. Kur divorci bëhet i pashmangshëm, ai duhet të menaxhohet me respekt, drejtësi dhe kujdes të veçantë për mirëqenien e fëmijëve. Këto janë pra 11 faktorë prej faktorëve që ndikojnë shkatrimin e familjes. Të dashur vëllezër dhe motra, në përfundim themi se familja nuk shkatrohet vetëm nga një problem i vogël, por nga grumbullimi i zemrimit, mungesës së besimit, përgojimit, varësive ndaj alkoolit dhe lëndëve narkotike, presionit ekonomik, mungesës së faljes dhe komunikimit të dobët. Për ta mbrojtur familjen, nevojitet
dashuri, durim, sinqeritet, përgjegjësi dhe respekt i ndërsjellë. Kur anëtarët e familjes mësojnë të falin, të këshillohen dhe të mbështeten në njëri tjetrin, shumë vështirësi mund të kapërcehen. Ta fillojmë ditën me namaz, të lexojmë Kur'an në shtëpi, të flasim me butësi me njëri tjetrin, të falim gabimet e njëri tjetrit në familje, të kalojmë së bashku, të edukojmë fëmijët me dashuri dhe me shembull personal, ta vendosim Allahun në qendër të jetës familjare, udhëzimet e tij të jenë busulla e familjes, të marrim shembull në jetën tonë profetin Muhammed sallallahu alaihi wa ali dhe familjen e tij të pastër, paqja qoftë mbi ta. Le të përpiqemi ta ruajmë familjen si një amanet të çmuar, duke e ndërtuar mbi besim, mëshirë dhe mirëkuptim. Ajo shkatrohet nga fjalët e këqija, nga neglizhenca, nga egoizmi dhe nga largimi prej Allahut fuqiplot. Po ashtu, familja ndërtohet çdo ditë me dashuri, respekt, durim dhe besim. Le të kujtojmë fjalën e Imam Aliut, paqja qoftë mbi të, i cili ka thënë: shtëpia ku ka dashuri është vendi më i mirë për të jetuar. Lutim Allahun e madhruar që t'i mbush shtëpitë tona me besim, me dashuri, me mëshirë dhe bereqet. E lutim Allahun të na ruaj familjet nga përçarja dhe të na bëjë për atyre që ndërtojnë familje të forta sipas mësimeve të Kuranit, të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali dhe të ehli bejtit të tij të pastër. Allahu ju ruajt ju familjet tuaja kudo që jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju.